Kalon ca vite apo jo? Në 2 vjet. Po ku është autori kryesor? Pse nuk është burgos? Ke Hashim Thaçin, ti komandantin e UÇK-s në Hag, që 5 vjet. Ku është ky kriminali që është kap me peshë në dorë? Me peshë në dorë është kap. Ku është? Është i lirë. Po ku janë këta miqtan tani që kaq parimor? Ku janë? Pse s'morrin mas ata ta vën prapa hekurave ata? Pse e përkdhelin Vučićin siç e kanë përkdhel? E kupton që është domethënë me qëndrime hapur. Po hapur fare. Se edhe lista serbe e kujt është? Është instrument i Beogradit. Po pra hapur fare, ndërhyn në çështjen e Kosovës, hapur fare shtyp protestat brenda vet, domethënë diktaturë mbrana, e kupton, autoritar jashtë dhe ti ma përkthel. Edhe Washingtoni, edhe Brukseli E përkdhelin për shkak të tërheqjes së tij ose Serbisë nga hemisfera lindore e ndikimit. Kush tha që është tërheqje? Kështu ishte një shpjegim i Albin Kurtit në Shtetet Bashkuara të Amerikës kur ishte në vizitën e fundit. Nëse ka thënë kështu Albin Kurti, po e them këtu hapur ka gabur. Nuk është e vërtetë që është tërheqje. Dhe tha, nuk është problemi im, s'duhet bëj koncesion në raport. Është problemi i Albinit dhe i imi dhe joti, si që ka. Megjithse është përkthel Vučići, edhe nga Washingtoni, edhe nga Brukseli, dhe vazhdon përkthelet, ai kush ishte në Kinë? Kush ishte në Kinë? Vučić ishte. Vučić ishte. Me kë u taku? Me Putinin, me Xi Jinpingin, presidentin e ashtu, e kupton? Kush ishte para pak kosh në Moskë? Kush u dekoru me medaljen më të lartë të shtetit rus? Më të lartën. Pashiqi e ka morë atë dekorat dhe Vučići tani. Pse mori Vučići? Se u soll mirë me mua me ty, me Kosovën, për demokrat? Përse mori atë dekorat për të lartën? A i shohen këta Amerikanët edhe Europianët sjelljet e tij apo jo? Pse tolerohet? Kush është ai që vazhdon të furnizohet me naftë dhe me gaz? Pa ndërprerje dhe me çmim më të lirë në Ballkan. Cili shtet dhe në Europë? Vučići. Apo jo? Atëherë, ambasador, pse tolerohet nga gjithë këto që i thonë? Atëherë, kjo është pyetje tjetër, po tolerohet sepse edhe alat e tanë që ne i idealizojmë nuk janë pa gjunahe. E kupton? Po ne kujtojmë që ata janë shenjti. Jo, zotni, nuk janë shenjti, kanë interesa. Dhe ata gabimisht nisen nga një interes që nuk u ka dalë për ta tërheq gjoja, atë që thati, Putinin nga ndikimi i sferës ruse. Vučićin, po, edhe e kanë përkthel, e kanë marrë me të mirë, i kanë bën lëshime, dhe Vučići nuk është budalla natyrisht, merr edhe këndej, edhe anej. Që nga koha e politikës së epizmet, quhet me anglisht, lëshimeve epizmet, paka shumë ajo që bën ndaj Hitlerit në prag të luftës dytë botërore, që ja dhanë gjysën e Çekisë, Sudetet, paka shumë kjo, politikë që ka vazhduar edhe ndaj Putinit. E njëjta politikë e gabuar e Amerikës dhe Europës që Putini filloi agresionin në Gjergji, e pushtoi, ja ka shqyer dy krahin atje, Osetin dhe Abhazin, po janë 20% të territorit dhe në pjesën më strategjike, neuralgjike, që janë në detin e zi është Abhazia, port, e kupton? Asimas, pushtoi Krimen, e aneksoi, për herë të parë, pas luftës dytë botërore, i pari aneksim është në Europë. Asnjë mas, pra, ja, ta përkthejmë Putinin, se Putini është burr i mirë dhe dëbat me ne, ai prapë se prapë do reflektoj. Dhe organizoj rebelimin e krajinës së Donetskut, Donbasit, komplet atje, Lugansk, janë rebelu ata me armë ruse, me purdrunin, me armë ruse. Sa ishte 2 vjet ose 3 para fillimit të luftës, ato 2 vjet ose 3 para fillimit të luftës, atje kishte 2014 ka aneksu Krimenaj. Krimen, po absolutisht. 2014. Këto krajinat po flas. Deri në 2022-shin
ka vazhdu rebelimi i këtyre rusëve në këtë krajinë e Donbasit. Derisa erdhi Shkurti që të pushtoj. Atër, po si ka mundësi? Po sigurisht ka mundësi, sepse ti nuk e ndeshkove kur duhej, nuk more masa në kohë kur duhej. Dhe agresori, si aj, e kupton, i jep gishtin të mërkrahun. Ashtu si shnove. Dhe tashi, mundohen këta. Mendoj sankcione, mendoj kështu, po ajo është përgadit, pra gjitha të vite, u përgadit edhe për sankcionet ka marrë masaj. E kupton? Dhe nuk këndije shumë peshë në sankcionet, Putini. Mirë, ka kritik në Kosovë dhe jo vetëm të Albin Kurti dhe qeverisë e tij